Mbeti pa fjalë, pa kamerat e sigurisë dhe tha se makinën ja lëvizi fantazma. Pronari një kamioçine në Filipine mbeti pa fjalë kur pa në mëngjes se automjeti nuk ishte në vendin e parkimit. Për këtë, ai hapi pamjet e kamerave të sigurisë për të parë se çfarë kishte ndodhur. Mund të duket e pabesueshme, por ajo që vuri re i shokoi të gjithë pasi kamioni i vogël lëviste dhe dera e pasagjerit hapet për një moment. Në fakt, nga kamerat shihet se askush nuk ishte brenda në kamion, ndërsa pronari mendon se ka qenë fantazë.